Koha e përpara me konë zero, s'ka pas kurgjo hiç. S'ka me vjeran e fëqa dhe ta to ma mirë janë kushtet, por të ritë dojnë me i këtë përjashta, për shkën e për të katune, se në gjanë një njeri me vetë, ku e ka filoni shpinë e së të këtë ka ikë përjashta. Po. Nuk ka kurgjo hiç. Pse menoni që kanë ikë jashtë me punu për shembull? Po dikush ka shku banon kjetë të familja edhe me punu, po me punu, ma shumë si, me punu, po ju doket ma mirë, po ju doket ma mirë, ama ka pipisu në do, a gjithë sa i ka ra këtë puna, këtu me desh me punu, ban gërdi, për atë punëtori që o, këtu ban gërdi, me punu, po që do, hajtë jarë, këtë në që është ma mirë, çfarë pa që shtilmi të lirë në vejtorët në me juve. Ndoshta këtu kur po janë të ritë po zgjedhen ma shumë puna e jashtë nuk po zgjedhen hiç. Ndoshta i shkon ma mirë me punu në Kosovë, në vendin tonë të ritë. Shkujtove te, po shkujtove te, si të shkosh atje, martohesh sen, i hup me thmi, me sket, me shako, foqe për gaz, për zatë. Kjo me sigur ju të orën në sës në dynjoja, se s'ka, s'ka të ritë këtë janë të ikë, janë të bo, janë që pesh, foqe zezë, a kushtet tash herë ma të mira, se përpara, po përpara, s'kum pas as bicikl, që e kum bo kërë, dhe më hanë për luftët e këne, kum bo kërë të punu që nuk ka paga, dhe kërë, kërë, tanë, këto me desh me punu, për atë punëtori që ka punë. Po, hesh me la, s'po lojnë. Këta ora të kanë lanë pa mjedhë, mjedhën kur të heq, vajnë kur të heq, i që ditna që i ka këtë elmisët, traktorë, këtë i ka elmisët, me plogje, me këtë, edhe nuk e punojnë tokën. Edhe plus për i e, që i e pore, se... Po, sen, po, e, po, se, po, të këtë shumë pak, nuk e dojnë me punu më të Allah. Qa ka të mirë rinia tash? Qa janë ato të mirat? Po që s'ka të mirë rinia që më përshot djali jem, vjen me kerrin e firmës vjen, unë e qonë herët, ai 7:10 me shku në punë, ku po shko për 7:10, më përpara jam që sta ora në 6, me hypë në autobus, me në autobus, me orë për shembull në Tivërbohen, tek hojnë ka 15 km me orë në punë. Kështu që ai 7:10 më që me shku në punë, me shke bara në për banator, në për sanë. Kur ja ke niste me punu? Une? Po. Në klokëte? Kështu, e puna e parë, që ja ke, do me thonë, kur je ko njeri. Aha, 71-shës. Po. Pi 71-shës, hajra po, e kena pas shkollën teknike, edhe kështu që mi në herë në kam pas thonë me hinë në punë, kena hinë në punë në fabrikë, 71-shën. Po, do me thonë, për para kom për shembull, me maru një fabrikë o një diçka, du të me garantu, neve në atëherë në ka pas garantu, kjo Njazi Milloshi Arangjallov, se në ka pas, nuk e kanë ndrejsh fabrikë. Praktikën të në si ndonë, ta kena pas shkua gjë në Serbi, e kena pas bo praktikën, do me thonë, 71-shin atëherë kishim pas të kamera e poshme këtë prodhimin, të prodhu këtë maqina që përnu, të në mëna shti neve në për maqina më mësu më shumë. Do me thonë, 71-shën, atëherë kishim pas ata kamerat e për objekte. A këto heshtën ata mas lute këto. Shqyre ta mbrao pa i na. Krahasim me ta. Po. A ka qenë vështirë mu shkollu në atë kohë? Jo, mërë, po, vështirë këtu, qysh të kohën, s'ke pas libra, s'ke pas fletore, ti morë librat, merë pe me të njohshë, pe dojë, se më thënë, lemi librat mu për mat, lemi librat për mu, u deshke me rezervu, lemi librat për mat, muet, të marrë. Mos i shkosh një rrugë, u deshke me marrë. Shta i pa parë, pa po gjasë, edhe s'ë nuk mësojnë. Tash ka ndru edhe raporti, qysh po sillen për shembull, ju qysh jeni sill me babin e ju, e tash të rit qysh po sillen me prenda, me prind, janë hiç. As belem nuk i bojnë hesap, se unë ku piqoj, ku piqoj plesh, pi tunjt, pi bojës, vinë to, ku piqoj mjerem, ej, mjerem, pi u tham, a po keni qef më nalë të kun shqitor me marrë harbin për një mujtë, të tha, po, më parë më po të qësë punë, jo, mëra çfarë, veç hajde, edhe kështu që ja plotësoj dëshirën, për shembull, me ble harsh, për me shku së mjerem, veç plesh kanë met. Tu mojt njoni me qetër të heq, me shtoga, me sa, me foqa zesë. A mundesh me krahasu për shembull qysh e ke pas ti raportin ti me prind e qysh me qysh e ki për shembull ti me fëmijët e tu? Po derr është. Atëherë u kon e përshëndetshme, po të guxojshe me hi në odë përpara, atëherë ku ka burra sene, ose vjen baba, po duhet me çu në kamë, se qa palla, me me krahasu me to përpara që kon, që kena respektu, këta janë zero. Po. Këta janë katastrofë, zero. Brim të bana sop që jam prinda, s'jana, o, maj ma me vetë, shka po bani diçka, jo, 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 hiç. Tash po besoj nashta ka hup qaj respekti për prindin. Ket, ket ka hup respekti ndaj prindve. Hiç, brim s'i bojnë hesap. Qa menoni për martesat e sodit? Do me thonë që pe gjejnë vetë dikon, po bashkjetojnë, po ndohen, po lojnë fëmijë mrapa. Po që për që janë katë katastrofë më e madhe që vetë po pekinizën e sene, po ban mysh dhe dartë me sene, po ban ama thami kërkun heq. Po te morë marë vetë, po. Po, po, që ta i zguzon, se thënë një farë fjale zguzon me prek, me rreja, me diçka se shkon në burg, po diçka se a, a ka në herë shtoga ose mirë, për shembull, me ka s'po po të kryet, për shembull, fëmijës, e në mena, si e në mena, shke të lujtë. Po. Me krahasu për shembull ti qysh je martu? A është shumë ndryshe prej martesave të sodit? Po qysh jo, mërë, qysh jo, që atëherë të me mëcitën e martu më, ta, ta i pa mëcitën që ku po të bjen në shpi. Po. Po, ku po bjen në shpi, e mora, valla, po. Pa e vetë mërë ka dojtë e shka unë, të të konë, të, jo, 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 vish taj, babë e pruna në shpi, taj, bërë hazër me më porë, me, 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 me më dorë, thonë, e myta një të Po. Nuk të vetë hiq, a bana, s'bana, shako, të kujna oa, shabone, ja. Po, po nashta Aja, aja ka maru, e vetmja ndaj prindve që vitë të kërpora, që kina vetë prindve tane, e kina respektu, sa janë zero, s'ka kur që hiq. Pra tash, po që kjo mungesa që s'po folin me prind e vet, po shkon edhe ti qëto ndomje. Po, e ndomje, e ndomje katastrofe, që ato e le, gjëna, e foqja zdeshë, me botën a fëmija që shmu rritë, që a problem fëmija, që këtu vetë të ha drejtë, të dytë, ama puna fëmijëve që po lanë, që janë katastrofë. Tash u bo problem edhe fëmijët mi rrit. Po, Tash po ka gjithçka, po ka interneti, telefonat, po shohin gjithçka. po, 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 po.